Tentativ për grushtet i ka konsideruar presidenti Kazakistanit protestat e përgjakshme. Presidenti Kasim Jomar Tokajev u tha liderve të aleancës së vendeve të ish-bashkimit sovjetik se të gjitha veprimet e ndërmarra ishin koordinuar nga një dorë vetme, por nuk bëri të ditur emra konkret, sipas ti militantët armatosur ishin në pritje dhe menjëherë u bashkuan protestës. Qëllimi ishte të cënojë rendi kushtetues, shkatrimi i institucioneve qeveritare dhe marrja e pushtetit me dhunë, tha Tokajev. Gjatë videokonferencës së aleancës edhe presidenti rus Vladimir Putin ka qenë në të njëjtën linjë, duke deklaruar se Kazakistani u godit nga terrorizmi ndërkombëtar, por pa pohuar fakte. Putin tha se beson se ata që shkaktuan protestat e përgjakshme në Kazakistan u trajnuan në kampe terroriste jashtë vendit, duke nënvizuar se Rusia nuk do të lejojë kurrë revolucion në këtë rajon. Trupat ruse dhe të shteteve të tjera të aleancës janë ende në Kazakistan për të rikthyer normalitetin. Protestat nisën më 2 janar për shkak të pakënaqësisë për rritjen e çmimit të karburanteve dhe shumë shpejt u shndruan në më të ashpra që kanë ndodhur në 30 vitet që Kazakistani është i pavarur. Nga luftimet janë raportuar 10 të vdekur, me syre edhe 16 pjesëtar të forcave të sigurisë. Sipas BBC-s, protestat dhe dhuna që pasoi mund të kenë lidhje me luftën për pushtet brenda elitave politike të Kazakistanit.